Na kanë thirë, na kanë bo një pytje. Banor, se kanë gjithë bërë në uasë. Jemi prapë së bashku, po më të gjani. Qëra ekstra bërë, shdo që po bërë. Po e shëtë që keni njësë diskutimin, pra e kuptuam për çka po bëhet fjallë. Banorët kanë qenë të shqetësum sa i përket bugjetit të shtëpisë dhe bugjetit të Lolas. Banorët po ankohen që Lola po e keq përdor bugjetin e shtëpisë dhe po për dhe po le të themi le ajo po i përdor bugjetin e shtëpisë për interesat e saj personal. Me aq sa kuptuam. Gjatë klipit e pam që dikush E pam që dikush ishte duke qesh, dikush ishte pak i shokum, pam emocione dhe reagime të ndryshme. Diko po e shohim që po ndihet si mfaj, Vlora? Së po di që me thunë, e di së ne këmë thonë ato që e këmë thonë ato, së po foli ma shumë. Qëka ishte ajo që e ke thonë ato që së po do me foli ma shumë? Voj, tash ndolla din ka i hermi, më shefa din kjo, po që me bo. Pra dhe ti po thu që Lola e më shef ushqimin. O, ku ke zbarës. Më shef këtë sene. O, që me bo. Kështë do në diqka ma e kjo me i shtru i bare ma. Edhe kaq, erdi se po më me kesh, nuk po muj me fol. No, a mu nuk pa kuptaj pse një të kesh? Unë një apërë. Sfojnë dhe vazhdojnë, dhe të vazhdojnë të tjetë. Qka po ndodhë? Pa të merë, keni, klevet, pse një të qesh? Po janë guri dhe Vlora, këmë qatë dhe mo, e zotë dhe mo, mirë ne, po dhe Vlora. Lola. Këto punë dhe në buzë, këmë rëzë. Këto punë dhe në buzë. Unë s'po qeshi me përndrejtë. O, la qi! Vazhdojnë të atjerë të ardisë, se më të mujtë ma tej për me folo në dhe... Kaq! Në festat në plëme. Se po thu, nuk ka kur gjo me keshë, mira. Bashë, hitë s'ko sem, pëse me keshë ju tjerë. Se jo mas por ja keni fut vetit, tani mundoni mi a fut jetër kojna. Ti ken, s'ki nevoj pike e por mu zgërdi heq. Do të marrë një të të pika. O i mirë, mëra me vetur, mësë marrë me kenin, keni jo. Mira, o mira. Nuk jetu dhe gjutë ljutam, ja ebe një mikrofon mirë. Ti ke qëmë nga të. Leo, ljutam. Edhe një hanë. Ajde, Mira. Nara, dhe, bitë pa të të. Thash. Kleves, jutam. Edhe një anë Mira nuk të gjumë. Thash, nuk po pëse me kesh asë njonin për atë, ne? Për arsye se, para se me ja fut dikujna, ja fut vetit, pike por. Po fjeti më që... Da me thonë që Lola i ka mojt over, pa më për arsysh. Ullu Klevis, Lila. E ka mojt Klevisin. E ka mojt Gjesin ofër, e ka mojt Vlorën ofër, me Fatmirën ka posë bashkë normal janë konë, po thjeshtë nuk e di pëse po keshin. Për zotë nga boni me shërë Vlorën. Pasha, po Vlorën, po normal, kur s'ta futi tërë kush, kush ka më ta futa të? Ja, se kush të ote? Po jo mërë se kujna ti bëjsh mirë, a i ta futë normal, a i është ditme. Po i mirë, nga boni pyjtë në dhëmë kush e gjithë. Nga pyt disha dhe kanë fanë që... Nuk përna interesone, dëgjumë ato që ka patë me dëgjumë. Regula mo, bashkë për Vlorës nuk e kumë besu që folë. Ata e në me një shpi, Mira, nërmal që kanë me folë përsa në që ju pëngojnë. Mira! Mirë! Mira, nuk është bëm me folë ti se ti ke qene pare që ke akuzuar Lollën dhe ke thënë im qef gjonat. Na i ke thënë neve ku shëti sa e në shpi. Të gjitha gjërat. I ke thënë të gjitha, qa merte Lolla, i ka fshe Lolla. Që që ke qene pare dhe mos na uhitë si e mirë, mos na uhitë si e mirë këtu, se ke qene pare që ke akuzuar Lollën dhe ke thënë im qef këto, im qef atë, im qef këto. Është shumë e vërtet që Lolla ka shumë qef të mbaj gjërat e vetat,